Kush me s'ka, po le kejt kanë shpia, po shkejt të full pali edhe? Po e ka shpin kjo me qera. Aha. A du t'a boj, du t'e kishe falj, du t'e kishe bërë dhurat? Po që farë, kërse e qaloj, për kështë për në Angelit. A ma për pyti pali edhe. Njërzore, po bla, njërzore. Njërzore, po, po s'ta je, ti, ti, ti. Po, po, nësi shko nevoja, pëse jo? Po, po, jo me busjeshe, me tali. Ti duke shem fityshe se bërë. Se je smirë gjithë, se t'kemi parë në dhe në jetën e përdiqme, je shumë smirë. Shopi bjerë. Je shumë, ke intrigën, ke tamaqarë. Ka dalë, se veç pak edhe kandidatë më kanë kritiku gjithë. E pse unë e pas në qitë keqë që jam i rratë, për shumë, kursej shumë? Pse? Unë nuk kursej në ti, t'ishtë dhe kursej në tjerë, se t'jetë për ty. Unë, pse kursej, ti që është të potur? Nuk kursej në ti, kursej në tjerë për. Po do me gjemë. Po sepse ti e në kontrola ta. Ti e ka ishtë vjetë që dhe e kompë. Më pej 5 vjetë që kur i kom posën e gjithëm ka mejtë se babgjushi e më rametlija të ke maj madha kursimi se fitimi. Po ja shiko që kursegje, se të një thegje s'kursegje. Mirë të kursesh, nuk është gjej keqe. Po jo, më të më qarë, për nuk është gjej keqe. Shako ka kursi kria. Mua më pëlqejnë njerëzit që... Po jo, jo, të është për shembull qëre hajtë qaj, mi qinj, 100 euro. Dhe më thonë si pas teje, sonë e diti, ti 100 euro i banë rrushë e kumë, la minë herë në ditë. Ta shë a ma miro me ru që të u për shembull? Për qatë? Vesh për nevoja, shë t'ki nevoja, hajtë i kam 100 euro, më rëndorë edhe mi haqit kejtë. Nuk bëjmë fjalë për 100 euro, se 100 euro nuk të kryin asë një punë. Po shë, hajde që është arin një mi. Sëpse 100 euro ty si personalisht e ha. Jo, ty së të kryin, jo, ty asë për një euro nuk kryin. Ok, pritani, se duhet ti do më dzirësh vërtet që unë dalesh. Atëherë, ti jeton me familje, një sekund, ti jeton me non, 30 vjeç po vete. Jeton me familje, jeton kështu, nuk je kur i pavarë, ti nuk del asë një herë, sëpse je njëri kontrolushëm. Pekojna s'dalë, pekojna. Okej, po... Pekojna, jo, jo, veç folë, pekojna s'dalë. Osa me ti vërteti kur s'tenë 100 euro. E që do me kanë jam, a jam me në kanë temin a qka? Shët, unë jetoj vetëm, mund 100 euro nuk ndalë. Jo cigare. Jo, jo më s'ka nevoj qa me botë, unë e mi pavarë. Tane qka, se cili, dikosh jetë avatë, dikosh me familje, dikosh është. Se cili e ko verëzë unë në jetë. Vla dhe kjo e ka familje, dhe ti dhe në gjithë e kanë familje. E qëto, a jam me familje unë avatë? Këtu me familje e se me neje. Nëse nuk e këdi kontekstin e familjes, zhjo kush familje, nuk është vetëm ajo që të të lidhë. Familje është ajo që ti... Dalë që i nën kontrola, a kam me kontrolën qëto? Për në ku i ashta? Sa me dodoja, kur dalim që këtu, të të rjetoje me ne të vjetë e jetoje jashtë. Edhe nësë saj zoti do ishe, ti si që po jetojmë ne jashtë. Vishë jetosh me mudla, një, dhe të të shikoj, se sa do prishë është ti në ditë. Qysh më prishë? Sa më së... Me arxu. Me arxu. Me hargjon ditë. Ti të është vetëm osa me të shtë në shtirë. Po jam rëti sa me të se ti ditë ti delë 3 orë me ne, edhe i hargjon 30-20 euro. 20 euro? Si këmë hargjit korë. Ma pak. 20 euro. 20, a ma pak në është apo. Po mi me ke hargjurë, po është të kemi pje kafe, kemi dalë, ke paguar. Po. Po pra, pra ndaj ti e këshu, që me ndonë që jo kursen, kursen, se ti e ha bukën shpi, unë do ha 3 vakte në shpi, 3 vakte nga 5 euro, 5 euro. Kjo është pra që po të thëmë, musë më bëjmë përshtypje asë 1.000 euro, asë 500.000 euro me i pas nuk më përshtypje. Unë mendoj se sa më shumë lek të kesh, aqë më shumë probleme dhe hale kja, kupton, kujton këtë gjë, kujton këtë gjë, edhe më shumë stres futesh. Unë e kjo është të e thënë shumë bukër, ja unë kërse kërse, për normal, ti shko në hamë bukër shtypje. Jo, bea, gjellë nuk është kërse, se unë e ju një ju e Ti atë qarë jetë, për det dalë, për det dalë, për det kërën e kam këtë më teket dalë, shke ku du. Jo, nuk teket më dalë, se me dalë mështime nuk është, më thëjmë u ku këtë. Jo, më larkë, dalë ferizaj e kemë na, se zvijën e sa herë, njërën të treqë. Shkosovë sa herën kom, për det jëmë kom. Po e dimër që ka qenë, për nuk është, nuk e bën jetën si që bëjmë në kjo, unë se kam parë në e të shkojnë klabë. Ka qenë pra dhe kemë gjerë ti vetëm, më dali vetëm njetër. A kupton, është njëri kontrolushëm, është familjar, e mbanë familje, se vetëm... Po shumirë, është gjerë njërë. Shumirë është, më përë, prandaj po ja them që kjo hargjohë sa nuk. Po që njërëzit që kursejnë për familjen, që kujdesin për familjen. O zemra ime shumë e mirë është, më për ti, unë po them për forcë, që ka për eksistencë, këte me marë, me lënd diku jashtë. Nuk e besoj, nuk e besoj se e hanë. Më kararostin e tu edhe vetë, po une, gjithë herë e kursej vetë, pse? Une thash, nuk jam sukur te, për shambull... Nuk ja del, bre, nuk ja del, ta siguroj, nuk ja del, ta njështë demoralizohet për asin vetën, ta siguroj. Nuk është me rëni luft këtu, kjo është i pari që se kalon 3 ditë luft. Qfar me e si jam të nejtën?